Arbëri nuk ka hup edhe LDK-ja. Ka fitu sektori i sigurisë, sepse inxhinieringu atje është bërë prej sektorit sigurisë. Pritet kanë qenë shumë më të mëdha, me thonë drejtën. Gara ka qenë e pabarabartë. Arbëri nuk ka garu me Alban Hysenin në Gilan. Në formë, vetëvendosja ka fitu Fushkosovën edhe Ubiliqin. Por, de facto, Keku i ka fitu. Jo partia. Ndërmarrja shtetënore, aseti shtetënor. Njerëzve është ofruar zgjidhje praktike e problemeve, që kërkush se ka bërë më herët, jo në këto për mos. Edhe në Gjilan, Arbëri nuk ka hup edhe LDK-ja. Ka fitu sektori i sigurisë, sepse inxhinieringu atje është bërë prej sektorit sigurisë. Ose në vende tjera pa dash me hy. Ka qenë gare vështirë për Arbëri Ismailin, edhe kandidati ma konsenzual i vetëm, edhe i gatshëm edhe i pregaditën me hy edhe me fitu. Pritet kanë qenë shumë më të mëdha, me thonë drejtën. Gara ka qenë e pabarabartë. Arbëri nuk ka garu me Alban Hysenin në Gilan. Arbëri ka garu me Alban Hysenin, me Albin Kurtin edhe me një numër të madh ministrave. Në veçanti këta të sektorit sigurisë, që kanë qenë vazhdimisht në Gjilan, të sektorit të financave, të ekonomisë, që po ashtu me një kategori tjetër të komunitetit, të biznesit, edhe të ekonomive në Gjilan, e kanë kriju një ambient presionit edhe të fushatës të pabarabartë. Tani ngarën se cili me fitu, por i vetëmi ven jena ku çdo i dyti qytetar nëse pytet ka thonë që s'ka punu kur gjon Gilan, që Gjilan kena qenë mbrapa krejtjerve, dhe që prap hyn ngarë që ditshme. Por u konfirmu diçka që deri tash se s'u shpo Nana Moravë. Nana Morava është i vetmja komunë të përfshi edhe pjesërisht Prizrenin, që gjitha partitë politike e kanë provu. Gjilanasti kanë provu gjitha partitë politike. Në Gjilan, LDK-ja ka udhëheq mas gjati, me 4 mandate, PDK-ja me 2 mandat, njëri ka qenë i shkurt, 6 vjet i bjen, dhe tani vetëvendosja me 4 mandate, por edhe këtë mandat e ka konfirmu. Japin mundësi, po besoj nuk falin. Ke mundësi e mirë me mbyll, sikur që ka ndonë Prizren me 4 vjet, ka dështu vetëvendosja 4 vjet, jo është morë mandati. Gjilanast nuk e patën mundësin me ndalë me 4 vjet. Besoj që në proceset tjera kemi me mërim me përballu.